Gjatë luftimeve, armiku mundoi të shkatroi nyje të rëndësishme të komunikacionit, qendrat e ndërlidhjes dhe objektet industriale. Njësit e vëlletarë punon për dërinërtuar një urë me mitë rethanore. Sulmet e një pasishme të armikut për balë kombanis nuk dalë rezultatet e dura. Ato u thyen për para murit e ekur të mbrojtjes sonë të qëndrushme dhe aktive, për para qëndrushmërisë dhe guximit të ushtarëve edhe të vullnetarëve. Armiku, duke shfrezuar suksesit e fqinjive në krahët e tij, futi në luftë forca të reja dhe pas disa orë luftimesh mundi të rrethojë plotësisht kompaninë. Komandanti i batalionit lejon komandantin e kompanisë të ngushtoj rajonin e mbrojtjes dhe të organizoj luftën në rrethim. Komanda e kompanisë konsultohet me varësit, kërkon nga ata mendime, jep udhëzime të veçanta për luftën në rrethim, për qëndrueshmërinë, për veçoritë e organizimit të sistemit të zjarrit, për të mostruar në kurthet që mund përgatis armiku dhe për të ruajtur rezervat. Komanda e kompanisë vendos. Forca dhe mjetet kryesore ti përqendrohej për mbajtjen me këmbë ulje të rajonit lartësia 187, qafa e Shkozës, kodra e Ullive, pastaj i jep urdhën e luftimit, udhëzimet për sigurimin e tij dhe përcakton çështjet e bashkëveprimit për luftën në rrethim. Ne jemi të rrethuar, por jo të mundur. Shqiptari gjithmonë ka qenë rrethuar nga armik, por kur nuk është gjonjëzuar. Armiku sulmon në krah. Ai kërkon në çdo kusht të ndaj pikë mbështetjet, por forcat tona, duke manovruar në pozicione të rezervë, e godisin atë në befasi. Lufta është e gjatë dhe e ashpër. Ajo do të vazhdojë. Ushtarët janë në pritje të një sulmi të ri. Në përpozicionet u vjen furnizimi me municion. Luftëtari u shqen më par armën, pastaj veten. Lufta nga dy tre pozicioni krijon superioritetin në drejtimet e kërcënuara që orienton armikun dhe e bën mbrojtjen tepër aktive. Fishekë timore, tashti na vëlla racionin e ushqimit të tap, do mësojmë të luftojmë edhe me më pak ushqim. Armiku kërkon të pushtoj kodrën duke përdorur grupet e sulmit për bllokimin e hyrjeve të tuneleve. Në luftë kërkohet primëri dhe zgjuarsi, iniciativë dhe fantazi. Kodra ju la e lirë armikut. Suksesi i pjesëm e mashtroi armikun dhe ai ra në kurth. Komandanti kërkon zjarr mbi vete për të agjësuar forcat e gjalla të armikut mbi kodrën. Në të njëjtën kohë vazhdon zjarri nga hyrjet e tuneleve. Armiku nuk ka si të mbrohet dhe është i detyruar të nënshtrojë zjarrit të dëmtuar nga të gjitha anët. Çdo shkëmb, çdo gur është bërë mjet vdekje prurës për armikun. Si rezultat i mashtrimit të armikut dhe dëmtimit të tij, u krijuan kushtet për të marrë përsëri kodrën me kundërsulm.
Në këtë situatë, kërkohet që organizimi përsosur i punës ideopolitike dhe ushtarake për daljen nga rrethimi. Aty, në vijën e parë të frontit, në Llogore, në Strehin, bëhet mbledhja e organizatës së partisë. Dalja nga rrethimi, kjo është tema e mbledhjes. Të gjithë diskutantët janë optimistë se edhe këtë detyrë që u ka ngarkuar partia do ta kryejnë me sukses. Nuk ka rrethim pa një të dalë. Ne do të çajmë rrethimin, vendosën komunistët një zëri. Rahja e mendimeve, shprehja e vetmoimit dhe i shpirtit sulmues të ushtarëve dhe kuandrëve, sikudo edhe në situatat luftarake, duhet të shpërthejnë me gjithë madhështinë e tyre. Territori ynë është i vogël, po ky territor jep avantazhe të shumta për të mbrojtur, për të sulmuar e kundër sulmuar. Këtë porosi të shokët e nver, kuandrët ushtarake e kanë gjithmonë parasysh. Ata e njohin me ulësi terrenin, jashtë dhe brenda rajonit të tyre. Komandantët njihen konkretisht me shtigjet nga do të çajnë rrethimin. Erdhi ora për të dalë nga rrethimi. Edhe njësiti vullnetar në këtë situatë ka detyrat e tij të rëndësishme. Komandanti i njësitit u jep udhëzimet e fundit shokëve. Para fillimit të sulmit për daljen nga rrethimi, njësiti vullnetar në bashkëveprim me skuadrën e tretë mitraljere bën një sulm demonstrativ në drejtim të rrejmë për mashtrimin e armikëve. Erdhi koha për të dalë nga strehimi. Mitraljeri merr me vete gjën më të shtrenjtë, historinë e Partisë së Punës së Shqipërisë. Asgjë nuk duhet të bjerë në dorë të armikut. Çdo gjë e vlefshme për të, duhet shkatruar dhe asgjësuar. Grupi gjenjer i fundit largohet nga tuneli mbas i shkadroj i hyrjet për të mos u përdorur nga armiku. Grupi i sulmit u takua me armikun. Me zjarë të dëndur, a i goditet aty ku nuk e pret. Shtegu u hap, të plagosturit dalin të sigurt nga rrethim. Dalja nga rrethimi kërkon organizim të mirë. Mbas grupit të sulmit dalin toga e dytë këmësore, topat pas brapsje të plagosurit, toga e tretë këmësore dhe në fund grupi i mulimit i cili hap zjarr të dëndur për ballë armikut.